Mirdita Zonja dhe Zotrin, mirë se erdhët në edicionin më të ri të magazinës Zgjedhore. Këta janë titujt kryesor të ditës së sotme. Universiteti i Prishtinës ka nisur sot vitin e ri akademik 2019-2020 për mbi 6.000 studentët e rinj u organizoi pritje derisa rikujtoi edhe ata që ishin pjesë e protestave në vitin 1997. Shtetet e Kuintit kanë dalë me një deklaratë të përbashkët për zgjedhjet e 6 tetorit, ku kanë thënë se nuk e mbështesin asnjë kandidat për zgjedhjet parlamentare. Vetëm kanë shtuar se ato janë mundësi vendimtare për qytetarët që të vendosin për drejtimin e shtetit. Ambasada amerikane sot e ka lëshuar vizën e parë nga ndërtesa e re në lagjen Arbëria në Prishtinë. Ajo ka njoftuar se tani e tutje të gjitha shërbimet në lidhje me viza do të kryen në Kosovë. Nisim këtë edicion me aktivitetet të cilat po i zhvillojnë kandidatët për kryeministër të vendit dhe me njerë shkojmë në Viti, atje ku ka qenë kandidati koalicionit AK-PSD Ramush Haradinaj. Pak më shumë për premtime dhe si ka shkuar gjithë tubimi me qytetarët atje, na njofton gazetarja Rina Mujku, të cilën e kam në linjë. Po linda atëherë si që edhe mund të shihet nga atmosfera mbrapa nesh, po edhe nga njerëzit të cilët ende nuk janë larguar nga këto, vetëm pak qaste më parë këtu ka përfunduar edhe tubimi i radhës i koalicionit AAK-PSD së bashku me strukturat e këtyre dy subjekteve politike këtu në Vitiku, në ditën e 7 fushatës kanë kërkuar edhe votën e vitijasve. Ka pasur këto disa pjesëmarrës, edhe pse numri tyre nuk ka qenë shumë i madh, pavarësisht se është mbajtur në ambient të hapur, mirë po, për dallim nga tubimet e tjera në komunat e tjera ka pasur pak më shumë falës. Ndërta i pari që ka dalë para masës është edhe kryetari dekës AK-s këtu në Viti, zotri Faruk Nura, i cili tër fjalimin e tij e ka fokusuar pikërisht në këtë pamje që po e merr kameramani Jon Arben Restelica, ku ai fotografinë e tij të fushatës e ka vendosur krahas fotografisë së presidentit të ndjer Ibrahim Rugova dhe këtë e ka bërë me qëllim. Pasi që kur ju drejtua masës dhe kryeministrit në detyrë Ramush Haradinaj tregoi edhe arsyen se pse ka vendosur pikërisht në këtë vend posterin e tij për treguar se sa krenar do të ishte presidenti Rugova me vendimin e zotrit Haradinaj për Trepçën, do të thotë për kthimin e Trepçës si objekt publik i shtetit të Kosovës, për arsye se zoti Nura tregoi që i ndjeri, do të thotë Rugova, është krenuar vazhdimisht me mineralet e Trepçës dhe i ka shpërndar ato në përbot në çdo takim që ka pas. Zoti Nura nuk është fokusuar më tepër te premtimet që ka pasur për t'i dhënë në fakt ky koalicion në komunën e Vitis, këtë gjë e kanë bërë pak më vonë edhe kandidatë të tjerë për deputet, të cilët kanë shprehur nevojën e vitjasve për një stadium të ri, si dhe kanë me theks të veçantë do thotë kanë folur për shkollën në fshatin më të madh të Vitis, për Pozhëranin, ka qenë pikërisht kandidati për deputet doktori Salis Aliu, i cili ka thënë se shkolla në fshatin më të madh të Vitis është buz Greminës e ajo në të kaluarën ka pasur qindra nxënës dhe Vitia më së shumti ka nevojë për përmirësimin e arsimit dhe për ngritjen rimëkëmbjen e kësaj shkolle, që është edhe një ndër pikat që po përmendet nga kandidati për kryeministër Ramush Haradinaj. Premtime të tjera nuk ka pasur, por vetëm do të thotë janë shprehur nevojat edhe për tokat bujqësore, për cilat tha pikërisht zoti Saliu se ka nevojë për një ujitje sistematike dhe të tjerat, pra zotimet të tjerat i janë lënë kryetarit të Prishtinës dhe njëherë është edhe kreu të PSD zoti Shpend Ameti, i cili ka thënë se ky koalicion ka në plan 100 pika, do thotë 100 plane që do t'i bëjnë në qeverinë e tyre të ardhshme, por nuk janë fokusuar te asnjëra prej tyre. E për dallim nga këta, zotri Ramush Haradinaj më tepër është fokusuar që të jap kritika për kundër kandidatët e tij për kryeministra, po që do të kemi rastin të shohim në një kronik më të zgjeruar në edicionin e radhës informativ. Rina, faleminderit shumë për këto informacione dhe nga Vitia shkojmë tani në Drenas dhe mësojmë premtimet që po jep kandidati koalicionit Nisma AKR-PD Fatmir Limaj para qytetarëve të Drenasit. Theni një mision të komunës juaj. Theni në mbrojtjen e vullnetit që qytetarët e nosin kudo që votojnë. A dihet kthej bojë mision të demokracisë dhe mbrojtjes e votës të qytetarëve.
shoqëm në fond fjalimin e kandidatit të koalicionit Limaj, mirë po provojmë që gjatë këtij edicioni të marrim vesh për premtimet nëpërmjet gazetarës që po e përcjell këtë. Ndërkaq tani ndjekim deklaratat e Vjosa Osmanit, të cilat i ka dhënë në Istog pas tubimit me qytetarët atje. Me 6 shtator të dashur qytetarë të Istogut, me votën tuaj të lirë, do t'ju jepni një mësim të mirë e të vlefshëm atyre që e vunë në pikpyetje projektin e presidentit Rugova, atyre që e vunë në pikpyetje ekzistencën e shtetit tonë. Kosovën ne e duam si një vend që qytetarëve u garanton të ardhme të denjë dhe një destinacion të admirueshëm për miqtan, por edhe për diasporën tonë, e cila jo vetëm që e mbajti gjallë Kosovën për vite të tëra, por edhe sot kapitalin e ndërtuar për dekada me radhë, mund ta sjellë në Kosovën tonë, në një Kosovë ku sundon ligji, në një Kosovë ku mundi e puna e tyre vërtet vlerësohet. Është e domosdoshme që të gjithë mbështetësit dhe simpatizantët e LDK-s të dalin në zgjedhje. Ne duam mbështetje gjithë qytetare. Ky duhet të jetë një referendum për të ardhmen e fëmijëve tanë, duke i dhënë mbështetje LDK-s. Ne duam prandaj dhe kërkojmë nga ju që të flisni me të afërmit tuaj, me të gjithë fëmijët tuaj, me të rinj të Istogut. Tregojuni se vendi është duke u rimobilizuar sikur në kohën e Ibrahim Rugovës. Shkëputemi tani nga tubimet të cilat po i zhvillojnë kandidatët për kryeministër të vendit dhe flasim me një kandidat, por që garon për deputet në Kuvendin e Kosovës dhe kam të ftuar zotin Muharrem Sfarqa që vjen nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Mirë se erdhe zoti Sfarqa. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Për herë të parë garoni, e dim, keni qenë kryetari Ferizajt, mirë po për herë të parë garoni për një vend në Kuvendin e Kosovës dhe a jeni i bindur se do t'ja dilni? Për mua personalisht, në bazë të përvojës që kam pas në menaxhimin e komunës, një përvojë shkëlqyeshme në pushtetin lokal, është një nder i jashtëzakonshëm, po edhe një përgjegjësi për të qenë në listën fituese të Lidhjes Demokratike, cilën e kryeson kryeministri i ardhshëm e Republikës së Kosovës, zonja Vjosa Osmani, dhe në bazë të përgatitjeve që kemi bërë, edhe si degë Lidhjes Demokratike, po edhe si parti në përgjithësi në nivel të Kosovës, pritjet janë që Lidhja Demokratike të fitoj këto zgjedhje dhe unë besoj që do të jem njëri nga fituesit i cili do të jetë në përbërje të grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Dhe zoti Sfarqa, e kemi parë që në ditën kur janë prezantuar kandidatët për deputetën nga Ferizaj, ka qenë edhe për herë të parë dalja e parë e kryetarit të partisë zotit Isa Mustafa, ishte në Ferizaj dhe apo mendoni se edhe kjo po ashtu do të jetë një ndihmës për ju, duke qenë se kryetari Mustafa jo të gjitha ka mundësi të ndjek të gjitha tubimet, mirë po Ferizajn e kishte zgjedhur qytetin e parë që t'jetë prezent në tubimet elektorale? Ka qenë një nder jashtëzakonshëm që i është bërë qytetarëve të Ferizajt, degës së LDK-s, antarëve dhe simpatizantëve të shumë të Lidhjes Demokratike, por edhe degës në përgjithësi, prezenca e liderit të Lidhjes Demokratike akademik Isa Mustafës, i cili në Ferizaj kthehej gati pas 2 vitesh. Vjen mirë që është prit me ovacione në bazë të meritave që ka pas edhe në menaxhimin e partisë, edhe në krijimin e një uniteti të jashtëzakonshëm në këto zgjedhje, cilin jam i lumtur që e kanë vlerësuar të gjithë, po edhe unë personalisht mbaj një krenari të veçantë nga prezenca e tij dhe besoj që ka pas edhe refleksione pozitive në përgjithësi nga dalja e tij në këtë mënyrë. Po, sa kandidat ka Ferizaj për deputet të Kuvendit të Kosovës nga Lidhja Demokratike? Nga Lidhja Demokratike në Ferizaj ka 7 kandidat, për shkak se qëllimi ynë kryesor ka qenë që ne ta mobilizojmë partinë për rritjen e votës së degës së LDK-s në nivel të komunës së Ferizajt dhe përmes rritjes së saj të ndihmojmë dhe të kontribuojmë, ndoshta edhe të ndikojmë në mënyrë përcaktuese për rritjen kumulative të votës Lidhjes Demokratike në nivel të Kosovës dhe edhe me vështërsitë ndoshta
që ndonjëri nga kandidatët mund të rrezikohet nga një konkurrencë brendshme jo e zakonshme për degën e LDK-s në Ferizaj, për shkak se asnjëherë nuk ka pas më shumë se 4 kandidatë. Unë besoj që do të bëhet një garë fair, edhe me që Kosova është një zonë zgjedhore, besoj që edhe ata që vinë nga jashtë për të ndikuar në marrjen e ndonjë vote do të ndikojnë në realizimin e këtij qëllimi që kemi për krijimin e mundësisë për rritjen e përgjithshme të votës së LDK-s, por unë besoj që të gjithë kandidatët në listën e Ferizajt po ashtu janë figura përfaqësuese, njerëz që janë të njohur për anëtarët dhe simpatizantët e Lidhjes Demokratike dhe do të jetë e mjaftueshme vjelja e votës brenda degës së LDK-s, po pse jo edhe marrja ndonjë vote jashtë komunës së Ferizajt për shkak edhe të lidhjeve farefisnore që Ferizaj ka me të gjitha komunat për rreth, si edhe me komunat që në një mënyrë quhen si rajoni Ferizajt që i takojnë rrafshit të Kosovës me qendër në Ferizaj. Po, zoti Sfarqa, a mendoni se do të arrini ta ktheni votën në Ferizaj? E dim se ju keni qeverisur me Ferizaj deri në 2017, atëherë kur po kërkonit edhe mandatin e dytë, mirë po që nuk arritët të udhëheqni edhe për një mandat me Ferizajn? Në bazë të vlerësimeve që bëjnë të gjithë njerëzit që merren me matje, po edhe në bazë të performancës së treguar dhe entuziazmit që po rritet në vazhdimsi në Ferizaj, si dhe të mobilizimit edhe të punës përkushtuar të veprimtarëve të Lidhjes Demokratike, unë besoj që vota e Lidhjes Demokratike do të jetë numerikisht më e madhe se sa që ka qenë, megjithëse Ferizaj në 4 palë zgjedhje gjatë kohës sa unë udhëheq degën e LDK-s ka pas gati një numër konstant të votave me një oscilim të vogël, me rritje dhe rënje që nuk mund të ndikojnë në rezultatin përfundimtar, por në përgjithësi ne nuk kemi arritur që të fitojmë në zgjedhje lokale për shkak se ka qenë e pamundur që të luftojmë të vetëm kundër të gjithëve, ka qenë një blok i këtij panit që ka qeverisur në Kosovë, i cili në një mënyrë ka prodhuar edhe një pan në miniatur në komunën e Ferizajt dhe i cili po ashtu nuk është më pak i njohur për dëmet që po i bën Ferizajt sikurse panin në nivel të Kosovës. Po, dhe sondazhet ju jeni bindur sigurisht që Lidhja Demokratike e Kosovës do dalë para në zgjedhjet e 6 tetorit të zoti Sfarqa, por sondazhet vazhdimisht tregojnë për një diferencë shumë të vogël brenda partive të mëdha të cilët po garojnë për vendin e parë. Unë jam i bindur dhe jam shumë i sigurt që Lidhja Demokratike do dalë para në këto zgjedhje dhe kryeministri i anshme e Republikës së Kosovës do të jetë kandidatja e Lidhjes Demokratike, zonja Vjosa Osmani, edhe përkundër asaj që ka një distancë të vogël në të gjitha sondazhet, po të cilat e rendisin Lidhjen Demokratike në vendin e parë. Pasuar nga cilat parti sipas jush? Pavarësisht, unë nuk merrem me të tjerët, unë me kompetencë flas vetëm për Lidhjen Demokratike dhe besoj që në bazë të bimeve që po organizon Lidhja Demokratike dhe të komunikimit me anëtarët dhe simpatizantët e saj, duke krijuar një opinion jashtëzakonisht qytetar për të marrë votën qytetare, besoj që kjo distancë do të ketë një shkëputje të vazhdueshme nga dita në ditë. Dhe sot nëse masim opinionin sigurisht do të jetë më i mirë se sa ai që ka qenë opinion i djeshëm. I nesërmi do të jetë shumë më i mirë se sa i sotmi dhe besoj që në këtë trend Lidhja Demokratike do të ketë një shkëputje solide e cila do të jetë mjaftueshme për të dalë të parët në zgjedhje. Vjosa Osmani. Po pse qytetarët zoti Sfarqa duhet ta votojnë Vjosa Osmanin për të udhëhequr me qeverinë dhe jo 4 kundër kandidatët të tjerë të saj? Për shkak se kemi të bëjmë me një traditë qeverisjeje nga Lidhja Demokratike mbi bazën e ligjeve me program jashtëzakonisht të mirë për qeverisje, në të cilin janë inkorporuar të gjitha segmentet e funksionimit të shtetit ligjor, të zhvillimit ekonomik, të krijimit të vendeve të reja të punës, rritjes së cilësisë së arsimit, reforma graduale në sistemin e arsimit dhe në sistemin e menaxhimit të shkollave dhe të universiteteve, po ashtu edhe në mbrojtjen e shëndetit qytetarëve, po edhe
mjekimin e të gjithë të sëmurve me kompetencë, përgjegjësi dhe profesionalizëm, pa pas nevojë që për një numër të smundjeve që në Evropë ndoshta janë harruar të vrapohet për të shëruar jashtë vendit, po ashtu edhe për një rritje të mirëqenies ekonomike dhe sociale, po edhe për kthimin e investitorëve të huaj edhe përmes zbatimit të ligjit për investime strategjike që ka qenë i aprovuar për gjatë kohës sa ka qeverisë Lidhja Demokratike me qeverinë në Kosovë, përmes akademik Isa Mustafës si kryeministër, i cili ligj ka mbetur vetëm në letër, po që është i domosdoshëm për të siguruar kapitalin e huaj që vijen nga jashtë, edhe përmes gjetjes së partnerëve, po edhe përmes sigurimit të kushteve për investime, si dhe krijimin e lehtësirave për investitorët nga diaspora, në të njëjtën kohë edhe krijimin e bizneseve të vogla dhe atyre të mesme, përmes edhe subvencionimeve nga shteti, po edhe përmes mënyrës së pagesës së praktikës nga nxënësit e shkollave të mesme ose edhe të pagesës për një vit të parë të ushtrimit të profesionit të ri, si dhe krijimin e kushteve për lidhjen e sistemit arsimor në bazë të nevojave të bizneseve, por në të njëjtën kohë edhe krijimin e marrëdhënieve të reja me miq të Kosovës, cilët kanë qenë tradicionalisht për krasit më të mëdhenj, po edhe faktorët kryesor edhe të lirisë të Kosovës, edhe të funksionimit të shtetit të Kosovës, të cilat përfatkeq nga kjo këtë qeverisje kanë arritur që të humbën, madje të vëhet në rrezik edhe shpërbërja e shtetit, duke krijuar sidomos rreth të trashë të izolimit të cilët gati janë bërë të pashpërthyeshëm. Unë mendoj që ka ardhur koha që Lidhja Demokratike të qeverisë me vendin, sidomos Vjosa Osmani, e cila ka qenë një deputete këmbgulse në zbatimin e politikave shtetërore dhe natyrisht ka qenë edhe një sinonim i një lufte të pakompromis ndaj pushtetit edhe të PDK-s, po edhe të atyre që kanë kultivuar dukuri nga më të ndryshmet negative në funksionimin e shtetit. Do të thotë është një program që dallon nga programet që po i ofrojnë kundër kandidatët tjerë. Gjithsesi është një program që dallon, për shkak se është hartuar nga profesionistë të fushave të ndryshme, një program i cili është një program që ka për bazë sundimin e marrëdhënieve kapitaliste të një kapitali i cili përcakton edhe zhvillimin e përgjithshëm shoqëror dhe natyrisht ku biznesi privat ka prioritetin kryesor, një program i cili sigurisht që nuk dallon edhe nga shtetet e zhvilluara të vendeve të zhvilluara të Bashkimit Evropian ku ne synojmë të vemi, dhe një program i cili ka për qëllim edhe pushtimin e tregjeve të huaja përmes kualitetit prodhimeve të modrave të Kosovës edhe produkteve tjera, po edhe përmes krijimit kualiteteve edhe në dukje, për shembull të marketingut edhe dizajneve të ndryshme për cilat Kosova absolut nuk vuan, por janë shumë konkurrent. Por për fat keq ky izolim ka ndikuar që ne mos arrijmë që të matemi me të tjerët se ku jemi ne. Unë besoj që në Kosova, sidomos me të rinjt edhe në raport me dijet e tyre, është kështu ekuivalente me dijet e të rinjve që jetojnë në shtetet e zhvilluara, sidomos në fushën e teknologjisë së re dhe të informatikës. Cilat do të ishin 5 prioritetet e para, zoti Sfarqa, të gjithë këtij programi voluminoz që ka hartuar Lidhja Demokratike e Kosovës? Unë i përmenda kështu në përgjithësi, pa ju dhënë prioritetet caktuara të gjithave, por unë besoj që të gjithë ata deputet që janë sot në listën zgjedhore dhe në listën fituese të Lidhjes Demokratike do të ndikojnë secili në mënyrën e vet në fusha të ndryshme që të jenë njerëz që do të ndihmojnë në zbatimin e këtij programi për të mirën e qytetarëve dhe natyrisht duke përfshi edhe interesa tjera, projekte strategjike të komunave prej nga vinë deputetët, sikurse edhe për Ferizajn, për shembull që do të kisha qenë shumë i lumtur nëse ne arrijmë që të kemi një qasje shumë serioze ndaj Ferizajt se sa që ka ndodhur në të kaluarën,
edhe për shkak të mjeteve që derdhen nga bizneset e Ferizajt në buxhetin e Republikës së Kosovës, sepse Ferizaj merr pjesë me 1/6 e saj, domethënë Ferizaj e përmbush buxhetin e Republikës së Kosovës me 360 milion, ndërka që ka një buxhet me 30 milion. Domethënë, ne gati kemi pagesat në buxhetin e Republikës Kosovës përmes taksave dhe doganave nga bizneset tona, për aq sa ka Ferizaj buxhet për 12 vjet, domethënë paguan për një vit. Mendoj që kjo do të ishte mirë që në mënyrë suksesive ato të kthehen për investime kapitale ose për investime të sferave të tjera. Po ashtu Ferizaj vuan edhe për sistemin e hidrosistemit të Lepensit, për sigurimin e ujit të pijes për gjeneratat e ardhshme dhe për ujin industrial dhe atë të ujitjes së tokave bujqësore, por në të njëjtën kohë edhe problemin për cilin gati secili pushtet merret e i cili nuk mund të realizohet për shkak të limiteve që kanë pas buxhetet e ndryshme të Republikës Kosovës që ndërlidhen me hekurudhën e Ferizajt, e cila është bërë gati edhe mull sherrri mes partive politike, po edhe një mungesë e aftësisë profesionale për ta bërë një studim të fizibilitetit dhe një studim të mirëfillt se cila do të ishte zgjidhja. Unë mendoj që Ferizaj mund të integrohet dhe të bashkohet në mënyrë organike vetëm duke futur hekurudhën nën tokë, ashtu siç janë bërë edhe planet e para me Bashkimin Evropian, Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, sepse segmenti rrugës në zonën urbane të qytetit ka mbetur i papërfshirë në projektin e buxhetit të Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, i cili kushton më tepër se 200 milion euro e që ka për qëllim modernizimin e hekurudhave të Kosovës nga Leshaku deri në Elezhan, për cilin unë besoj... Po, përfundojeni këtë? Po, unë besoj që pushteti i ardhshëm do ta ketë këtë, po ashtu në fund desha të them kështu që në nivel të Kosovës do të krijohen mundësi që të hiqen të gjitha monopolet që janë dhënë për kompani të ndryshme që konsiderohen që kanë qenë të lidhura me pushtetar, qoftë në mënyrë administrative përmes rregullave të tjera, qoftë përmes vendimeve që janë marrë, që besoj që do të pezullohen, sepse vetëm konkurrenca e lirë është ajo e cila përmirëson cilësinë e shërbimeve në secilën sferë. Po, sa vende do të synoni LDK-ja që t'i ketë në kuvendin e Kosovës? Sa deputet zoti Sfarqa? Po, unë besoj që këtë trend që po shkon pak do të mbetet ose do të arrijë që Lidhja Demokratike të fitojë e vetme zgjedhjet sikurse që janë fituar në Shqipëri. Dikujt i duket paradoks kjo, por unë pres një rritje rapide në ditët në vijim, dhe besoj që Lidhja Demokratike absolut do të sillet dikon nga 38 deri në 40 vende, ose deri në fund nëse vazhdon këtë trend, ka mundësi edhe... Ka gjasë edhe të fitoj dhe mos të ketë nevojë për një partner të koalicionit. Mendoni që... Në të kundërtën, ne sigurisht që do të ulemi për të mirën e Kosovës që t'i analizojmë të gjithë partnerët, të cilët janë të pakt për shkak të përvojave negative që kemi pas me një pjesë të partive politike të cilat kanë qeverisur me Kosovën, në veçanti me ato që kemi pas përvoja jo të mira gjatë bashkëqeverisjes. Besoj që neve nuk na mbeten alternativa të shumta, por sigurisht që kompetenca e partisë nga Kryesia deri Këshilli i Përgjithshëm, që është organi më i lartë që mund të merr vendime për koalicione, mendoj që të gjitha do të jenë në opsion me përjashtim të PDK-s. Po, do thotë përpas PDK-s të tjerat janë të hapura, mirë po prej këtyre të tjerave që nuk i përjashtoni, me cilën mund të jetë më afër? Ka qenë edhe bisedimet për një koalicion parazgjedhor me lëvizjen vetëvendosje, mirë po që nuk është arritur. A mbetet kjo opsioni i parë, do thotë lëvizja vetëvendosje? Besoj që s'ka asnjë arsye që të mos bisedohet me lëvizjen vetëvendosje, për shkak ndoshta të përpjekjeve që kemi më në fund një qeverisje që nuk varen vendimet e kuvendit nga
shantazhet e ndryshme, qoftë pakicave, qoftë ndonjë individi, siç ka qenë për shembull një deputet që ka qenë përcaktues për marrjen e vendimeve në Kuvendin e Republikës së Kosovës, që i ka dhënë jetëgjatësi kësaj qeverisje e cila në vazhdimsi e ka dëmtuar buxhetin e Republikës së Kosovës, pozitën ekonomike dhe sociale të qytetarëve të saj, si edhe drejtimin e izolimit, po edhe të glabrimit pasurive publike duke paguar shuma marramense dhe duke ndarë subvencione nga më të ndryshmet, qoftë partnerëve të ndryshëm të brendshëm ose ndërkombëtar. Po, dhe do thot vetëvendosja mbetet opsioni i parë, mundësia e parë, pastaj edhe të tjerët, të cilët i përjashtuat disa duke thënë se nuk kanë mundësi, do thot LDK-ja nuk do t'i ofrojë mundësinë që ata të bëjnë kurrëzime gjatë qeverisjes. Po, jo se përjashtova nga qeverisja, por nga qeverisja përjashtova vetëm PDK-n, sepse kështu janë të gjitha qëndrimet... Mirë, po dhe që nuk do të pranoni kushtëzime nga cila do parti që do t'jeni në qeveri. Kushtëzimet janë pengesë për zgjidhjen e çdo problemi. Po, zoti Sfarqa, kemi parë zonjën Doris Pak, e cila e ka mbështetur zonjën Osmani, po ashtu edhe Partitë Popullore Evropiane, megjithatë sot ka ardhur një njeri nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në përkraje të kundër kandidatit të zonjës Osmani, që është në përkraje të zotit Veseli, dhe si e keni parë këtë? Një njeri i afërt i Donald Trump. Të gjitha ata që e dinë se si funksionon diplomacia botërore, e që unë mendoj që nuk janë të pakt, e din që ambasadat që janë në ato vende, si që është ambasada amerikane në Kosovë, janë zëdhënësit kryesor të State Departamentit Amerikan, dhe unë e kam lexuar sot një prononcim të ambasadës që absolut ambasada nuk përkrah individ në këto zgjedhje, sepse është në interesin e tyre që të mbesin të paanshëm, por në politikën e jashtme amerikane gjithsesi me cilin do që të bëhet faktor pas zgjedhjeve, amerikanët do të jenë përkrasit më të mëdhenj. Sepse tek e fundit Shtetet e Bashkuara të Amerikës si partneri ynë strategjik kanë qenë përcaktues në shumë rrethana në për cilat ka kaluar Kosova, pa të cilët sigurisht që nuk do të ishim këtu ku jemi. Dhe unë kësaj nuk i besoj që ka ndonjë përkrahje ndaj kundër kandidatit të kryeministrës së zonja Osmanit, por gjitha këto janë përpjekje për komunikim me elektoratin e tyre dhe kamuflimet llojit të tyre sipas logjikës funksionimit PDK-s, sepse ata kështu përfatkeq kanë funksionuar. Ndërkaq që përkrahjet që vinë nga Bashkimi Evropian janë publike, vinë duke pas vete tër mekanizmin e Bashkimit Evropian, sepse tek e fundit Bashkimi Evropian është ombrella kështu edhe e shtetit tonë, sepse do të ndodhë gjatë dhe Kosova sigurisht që do të jetë në kuadër të Bashkimit Evropian. Unë gëzon faktit që ne një ditë ndoshta si popull i vogël, i një shtetit vogël mund të marrim vendime për popujt e mëdhenj edhe për shtetet e mëdha. Sepse kështu funksionon një pyetje të fundit, si do të veprojë LDK-ja në raport me dialogun me Serbinë dhe Taksën? Ka pasur dyshime që po që se Vjosa Osmani do të jetë kryeministre, nuk do të arrijë ta përmbyll këtë proces, fazën finale të dialogut. Po, këto janë kështu më shumë qëllime dashakeqe, dashakëqinje, edhe unë besoj që nuk ka asnjë arsye që në shekullin e 21 dialogut përjashtohet si mundësi e zgjidhjes së problemeve. Mendoj që dialogu është e vetmja mënyrë dhe e vetmja mundësi për të biseduar, por një dialog i cili udhëhiqet në mënyrë institucionale, me transparencë të plotë, me njerëz kredibil, të aftë, me njerëz të cilët nuk do të heqin dorë nga ushtrimi i kompetencave që jep kushtetuta në favor të dikujt tjetër, siç ka ndodhur me qeverinë në ikje, të cilët pa asnjë të drejtë kushtetuese bartin ingerencat e veta tek presidenti, sepse ne kemi kushtetutë parlamentare dhe nuk kemi kushtetutë presidenciale. Unë jam i sigurt që dialogu është një proces mund të jetë i gjatë, për të cilin Kosova do të jetë e përgatitur, është relative, a mund të kryhet shumë shpejt, por unë besoj që është
dialog që pritet të përfundoj në 20 vitet e pas luftës për t'i hap rrugë mundësive edhe të bashkëpunimit, sepse tek e fundit të gjitha shtetet e rajonit një ditë do t'jenë në ombrellën e Bashkimit Evropian. Unë jam i sigurt që një njohëse marrëdhënieve ndërkombëtare, një juriste e përmosave ndërkombëtare, një politikologe po ashtu shumë e zellshme dhe një personalitet i padiskutueshëm edhe nga partnerët ndërkombëtar, që tregon për një biografi jashtëzakonshme të saj edhe si ligjëruese e kolegjeve dhe universiteteve të ndryshme në Evropë dhe jashtë vendit, nuk mund të ketë asnjë pengesë që të jetë në krye të dialogut me Serbinë. Ndërkaq me taksën, si do të veprojë? Unë besoj që taksa më shumë ka qenë një masë populiste, e cila ka vënë në garë partnerët e koalicionit të Panit për të treguar se kush ka qenë ai që e ka propozuar, kush ka qenë ai që e ka rritur taksën derisa ka arritur të bëhet 100%. Unë mendoj që do të analizohen të gjitha anët e aplikimit të kësaj takse, të gjitha rezultatet, por besoj që partneriteti duhet të ekzistojë, por në të njëjtën kohë duhet të zbatohen edhe masat të reciprocitetit, sepse tregimi i forcës së institucioneve të Kosovës ka mundësi që të mos bëhet vetëm përmes aplikimit të taksës, sepse shteti do të funksionojë kështu në të gjitha nivelet, ndërkaq efektet kundërproduktive të taksës kanë qenë edhe ato të cilat asnjëherë nuk janë analizuar kështu me profesionalizëm dhe me kompetencë, që kanë ndikuar në uljen e inkasimit të doganave, sepse ata që kanë futur mallrat në Kosovë s'kanë qenë të interesuar më që ta paguajnë doganën, sepse në momentin e pagesës së doganës sigurisht që kanë qenë të detyruar ta paguajnë edhe taksën dhe Kosova ka humbur edhe doganën edhe taksën. E qartë, faleminderit shumë zoti Sfarqa që ishe pjesë e magazinës zgjedhore. Ishte kënaqësi, faleminderit. Tani vazhdojmë me lajmet e tjera që kanë të bëjnë me kandidatët për kryeministër të vendit dhe flasim për Nenad Drashić, i cili është nga koalicioni i partive serbe Sloboda e i cili u është drejtuar qytetarëve në gjuhën shqipe, me që rast u ka kërkuar atyre votën për zgjedhjet e 6 tetorit. Drashić ka thënë se me votën për koalicionin Liria, qytetarët e Kosovës do të ndihmonin në heqjen e një monstrumi politik siç është lista serbe, për të cilën ai deklaroi para disa ditësh se dirigjohet nga Beogradi. Video mesazhi në gjuhën shqipe që tashmë është në YouTube është realizuar para bibliotekës kombëtare në Prishtinë. E presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u ka bërë thirrje serbëve në Kosovë që ta shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të votuar për listën serbe. Ai në një deklaratë për media atje ka thënë se lista serbe është duke përjetuar terror politik dhe për ndjekje të organizuar nga zyrtarët e Kosovës. Presidenti serb po ashtu u ankua për ndalimin e spotit ku lista serbe paraqiti sloganin "Thërret Serbia". Vetëm Serbia duket fjalë ndaluar, shtoi ai. Vučić po ashtu është ankuar se ekzistojnë dy opsione të mundshme për manipulimin e zgjedhjeve në Kosovë, vjedhja e votave nëpërmjet postës ose flet votimet e pavlefshme. E janë shtetet e Kuintit të cilat kanë dalur me një deklaratë të përbashkët për zgjedhjet e 6 tetorit, e të cilat kanë thënë se nuk e mbështesin asnjë kandidat për zgjedhjet e 6 tetorit. Ambasada e Francës, Gjermanisë, Italisë, Britanisë së Madhe dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës thonë se zgjedhjet e ardhshme janë mundësi vendimtare për qytetarët e Kosovës që të vendosin për drejtimin e shtetit. Sipas tyre, qytetarët e Kosovës meritojnë premtimin për të ardhmen paqësore dhe të begat dhe vetmja rrugë për të siguruar këtë të ardhme është përmes shprehjes së vullnetit të popullit në këto zgjedhje. Tani ndjekim kronikën e cila flet për ish anëtarët e shoqërisë civile të cilët janë inkuadruar në politikë e të cilët sot kanë diskutuar përmes debatit folhapur. Zërat aktiv të shoqërisë civile që ju bashkuan politikës së fundmi po premtojnë se nuk do të ndryshojnë qasjen ndaj problemeve tash pas angazhimeve të reja nëpër parti.
Njëra ndërta Besa Luzha, e cila u bashkua listës AK-PSD, po thotë se po u bë pjesë e kuvendit, do të krijojë fondin e pavarur për kulturë dhe do të realizojë takime të shpeshta me qytetarë. Do ta bëj zyrën e deputetit edhe agjendën e caktuar për takime me qytetarë. Për Driton Selmanajn e LDK-s, hyrja në politik ka qenë vendimi më i vështirë që ka ndërmarrë në jetë. Nuk mundi me marrë me men sa i vështirë është me qenë politikë sot, me qenë mrena këtyre partive politike sot. Por unë menoj që ne kemi pas fatin që ne mi marrë goditjet më të mëdhaja, e që ju që vini mas ne me qenë më të relaksur mrena. A i tha se aktualisht jemi në një krizë besimi, ku qytetarët e kanë humbur atë në të gjitha institucionet e vendit, përfshirë edhe policin e FSK-n. E pa e kthyer këtë besim, Hajrullah Qeku i vetëvendosjes beson se nuk ka qeverisje të mirë. Angazhimi jem si pjesë e shoqërisë civile me këtë juve, unë kom besu ka qenë pikrisht me thy që të cikël. Këtu në çështjen e besimit, të mësej që shumë rëndësi me pa dhe qysh financohen partitë politike. Se forma e financimit partive politike në fund tregon edhe çfarë marrëdhënie kanë me mbajt me qytetarin kur të vinë në qeveri. Por rikthimi sipas Valdeti Idrizit të PDK-s mund të bëhet vetëm me shembuj të mirë dhe praktik. Ka shembuj të mirë për mas ndryshmeve edhe të bashkëpunimeve konkrete mes edhe pushteteve lokale qendrore, edhe partive politike, cilat veç kanë udhëhequr në ato pushtete me shoqërinë civile për nivelit bazë dhe nivelin qendror. Këto deklarata kandidatët për deputet i dha në forumin organizuar nga organizata FOL dhe KCSF me temën se çka pret shoqëria civile nga ish antarët e saj. E kryetari komunës së Prishtinës Shpenda Meti ka thënë se asnjë tubim para zgjedhor nuk do të lejohet në stadiumin Fadil Vokri. I pari i Prishtinës këtë e ka bërë të ditur përmes një postimi në rrjetin social në Facebook, ku ka treguar se nuk ka marrë asnjë kërkesë direkte, megjithatë kjo nuk do të lejohej pasi çfarëdo tubimi do të dëmtonte barin dhe kjo është e papranueshme para lojëve të Kosovës dhe Prishtinës. Meti më tej ka shkruar se Prishtina ka hapësira të mjaftueshme për tubime, prandaj sipas tij nuk është nevoja të dëmtohet stadiumi. Ndërkaq, ambasada amerikane ka njoftuar se ka lëshuar vizën e parë nga ndërtesa e re në lagjen Arbëria në Prishtinë. Për këtë ka bërë të ditur nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook, duke e publikuar edhe fotografinë e ku ka shkruar edhe urimin për marrësën e vizës. Ky ishte një lajmërim se nga sot e tutje të gjitha shërbimet në lidhje me viza do të kryen në Kosovë. Ndryshe, para ndërtimit të kësaj ambasade të re, shtetasit e Kosovës ishin detyruar të drejtoheshin Shkupit për të aplikuar për vizë. Rikthehemi edhe një herë tek lajmi i cili flet për një Amerikan, i cili një njeri i afërtën i presidentit Donald Trump, i cili ka ardhur ta mbështesë Kadri Veselin, mirë po ka një reagim nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë, të cilët në një komunikat e lëshuar për medje kanë thënë se qeveria amerikane nuk ka ndonjë preferencë dhe as nuk mbështet ndonjë parti politike apo kandidat për zgjedhjet e parakohshme që do të mbahet me 6 tetor. Në këtë komunikat thuhet se SBA-ja respekton të drejtën dhe përgjegjësinë e atyre që votojnë për të vendosur rreth të ardhmës së tyre. Qeveria e SBA-s nuk parapëlqen dhe nuk mbështet ndonjë parti politike apo kandidat në zgjedhjet e kësaj jave. Ne respektojmë të drejtën dhe përgjegjësinë e votuesve në Kosovë që të zgjedhin të ardhmen e tyre, thuhet në këtë reagim të ambasadës së SBA-s në Prishtinë. Kjo deklaratë e ambasadës amerikane ka ardhur pasi PDK ka deklaruar se njeriu i presidentit të SBA-s, Donald Trump, ka ardhur në Kosovë për të mbështetur Kadri Veselin në fushat. Bëhet fjalë për Matthew Whitaker, një prej njerëzve më të afërt të Donald Trumpit, për të cilin partia e Veselit ka deklaruar se ka ardhur për ta mbështetur atë. Dhe shkojmë tani në Gjilan dhe atje po zhvillon tubim elektoral pikërisht Kadri Veseli nga Partia Demokratike e Kosovës dhe tani po mban fjalimin e tij para qytetarëve të Gjilanit. Responsibility of democracies. The right choice. The only choice for forward progress for all of us, particularly Americans who are watching, is a government that works for us,
for you, not the elites and not the politicians. I was born and raised in Iowa. I graduated from the University of Iowa, and I'm very happy to say there are many students from Kosovo studying in my home state of Iowa at its great institutions. Did I hear a Go Hawkeyes? As you are well aware, the state of Iowa has a very proud tradition of military partnership between the Iowa National Guard and your Army. My state government considers Kosovo a major agricultural partner as well. We want the best for Kosovo. In fact, in Iowa, Kosovo is our sister state. We are that close. Në fakt ishte deklarata e mysafirit të PDK-s që vjen nga Amerika, derisa kandidati i PDK-s Kadri do të mbajë fjalimin pas pak. Ndërkaq tani ne kemi të rezervuara disa minuta për marketing dhe rikthehet kolegu im Vullnet Krasniqi me mysafirin e tij. Përshëndetje shikues të nderuar të Klan Kosovës, jemi rikthyer në pjesën e dytë të magazinës Zgjedhore për të zhvilluar kësaj radhe bisede në studio me Kadri Kryeziu, i cili është kandidat për deputet të Kuvendit të Kosovës nga Partia Demokratike e Kosovës. I nderuar, faleminderit që jemi ne. Zotni Kryeziu, në fakt opinioni ju një si njëri ndër njerëzit e përfshirë në hartimin e Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe si profesor të drejtës ndërkombëtare, kushtetuese, më falni, por për një opinion më të gjerë të prezantojmë atë biografin tuaj të përfshirjes dhe angazhimit qoftë në nivelin akademik por edhe politik në vend. Faleminderit, po unë jam profesor i së drejtës kushtetuese, njëri prej hartuesve të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, që është në femini morë me vrimtari kombëtare, ilegale. Jam njëri prej udhëheqësve të demonstratave të nishës në Prishtinë. Pastaj kam kryer disa vrimtari tjera, kam qenë kryetari për drejtat dhe liritë e njerëzit. Pastaj kam qenë edhe aktivitete tjera politike. Pas luftës, domethënë kam kryer edhe kam ushtruar edhe detyrën e kryetarit të komunës së Prizrenit, jam pjesëmarrës i luftës çlirimtare, pastaj kam kryer edhe një funksion tjetër shtetëror, kam qenë zëvendës ministër i qeverisë së Kosovës, dhe përfundimisht nga aspekti domethënë institucional kam qenë nënkryetari i gjykatës kushtetuese të Republikës së Kosovës dhe tash jam futur në politikë në Partinë Demokratike të Kosovës. I nderuar, çka është motivi për të synuar një karrige në Kuvendin e Kosovës? Duke pasur parasysh se procesi i Kosovës është në vazhdimsi dhe duke menduar dhe shpresuar se në vitin e ardhshëm do të bëhet një marrëveshje ndërkombëtare, të karakterit ndërkombëtar, e cila do të trajtohet në Parlamentin e Kosovës, kam menduar se të jem pjesë një legislature vendimarrëse në momentet kur kryhet procesi definitiv i Kosovës. Pastaj motiv tjetër i cilin kam hyrë në listën e PDK-s për deputet është se në parlament ka nevojë, domethënë gjithmonë parlamenti ka nevojë për një edukim ligjor dhe kushtetues, dhe motive tjera të cilat kam hyrë në parlament është se në të ardhmen, pasi që të kryhet përfundon procesi i kamëshëm i Kosovës, të mirëm me ndihmesën e njerëzve për punësim, pastaj të mirëm me problemet e natyrës së përditshme njerëzore. Dhe unë mendoj në aspektin domethënë shkencor edhe në aspektin njerëzor se njerëzit të cilët vinë në pushtet kanë vetëm një detyrë, të lehtësojnë jetën qytetarëve. I nderuar, ju e përmendët pra çështjen e një marrëveshje ndërkombëtare që do të ishte finalizimi i dialogut të nisur ka herë ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, por në këtë rast kemi vendosjen e taksës se të lidhemi pra nga kjo e fundit si diçka që po shihet si stagnuese sa i përket kthimit në tryezën e dialogut të Prishtinës dhe Beogradit. Dhe në këtë pikë, cili është qëndrimi i juaj si pjesë e Partisë Demokratike të Kosovës? Veprimet politike ose qeveritare të cilat i merr një qeveri, ato duhet të merren në moment të duhur, në kohë të duhur.
po ato edhe duhet të largohen në moment të duhur, në kohë të duhur. Ne duhet të jemi fleksibil në raport me faktorin ndërkombëtar, për shkak se faktori ndërkombëtar ka qenë prezent gjatë luftës dhe pas luftës, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të interesuara që Kosova të jetë një shtet demokratik, një shtet në përmasa evropiane dhe të integrohet në gjitha mekanizmet ndërkombëtar. Andaj duhet kemi kujdes në këto situata, për shkak se nuk jemi të plot fuqishëm as në aspektin ekonomik as ushtarak që të vendosim vetë, pasi që me partneritet tonë ndërkombëtar, sidomos me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet jemi të kujdesshëm se në cilat momente duhet të veprojmë politikisht. E konsideroni që një marrëveshje finale mund të arrihet në mandatin e ardhshëm të ekzekutivit të ardhshëm, cili do parti që të merr besimin qytetar? Nëse shikojmë politika në rajon, pasi që problemi i Maqedonisë është kryer me eurin, se ka qenë një problem i karakterit ndërkombëtar, ne jemi në radhë, të them kështu kushtimisht, dhe unë mendoj që vitin e ardhshëm do të bëhen përpjekjet të mundshme nga faktori ndërkombëtar dhe faktori brendshëm që të arrihet një marrëveshje përfundimtare me Serbinë, që pastaj të integrohemi në mekanizme ndërkombëtar, në OKB dhe gjitha mekanizmet tjera evropian, dhe Kosova të fillojë të veprojë në investishëm, të zhvillojë ekonominë, të zhvillojë punësimin dhe gjitha sferat tjera të jetës. Nderuar, përveç marrëveshjeve ndërkombëtare që duhet të sillen në kuvendin e Kosovës dhe në këtë rast nevojitet vota juaj nëse do të keni besimin qytetar dhe t'i përfaqësoni ata në kuvendin e Kosovës, cili do të jetë orientimi juaj programor të përfaqësimit të qytetarëve në kuvend? Po çdo parti politike edhe Partia Demokratike ka një program. Unë i konsideroj se programet e partive politike janë pasuri kombëtare, pasi që ato krijojnë hapësira për zhvillim të shoqërisë, si në aspektin ekonomik, juridik, në aspektin shoqëror, po ashtu edhe programi i Partisë Demokratike ka, domethënë, një vizion të qartë, e cila ai vizion është bërë si platformë. Domethënë se elementet devijante në shoqëri gjithë i luftojnë, por e duhet bërë një platformë, pasi që Partia Demokratike është njëra prej partive më të mëdha në pushtet, në Kosovë, edhe për momentin domethënë ka qenë në pushtet. Atëherë platforma për luftën kundër krimit të organizuar, kundër nepotizmit dhe forma tjera devijante shoqërore dhe antiligjore është një prej elementeve më të rëndësishme, pasi që shteti i Kosovës duhet të jetë një shtet i lirë, demokratik, pa probleme të natyrave, të korrupsionit dhe natyrave tjera, pasi që korrupsioni është një prej elementeve i cili e gërryn shtetin brenda për brenda dhe nuk lejon që të shkohet përpara. Po ashtu, kjo është edhe një kërkesë e mekanizmave ndërkombëtar evropian edhe amerikan, që Kosova të jetë lirë dhe mos të ketë kësi elemente të cilat e ngulfasin që të shkojnë përpara. Partia Demokratike është e para partia e cila ka marrë një platformë që në formën momentin kur vjen e pushtet, të ketë, domethënë, hapësirë, të ketë, domethënë, veprime të saktuara që të largohet korrupsioni dhe forma tjera devijante të shoqërisë. Po, zoti Kryeziu, në këtë pikë, Partia Demokratike e Kosovës në fakt është gjatë në pushtet dhe si konsideroni pra sa tek elektorati juaj, sa mendoni që është e kapshme kauza e luftimit korrupsionit? Ju tani keni takime të përditshme me elektoratin dhe qytetarët dhe si në fakt është ai ta shujem ashtu mendimi, opinioni që merr në mbrapa nga ta? Është për herë të parë në historinë e re të Kosovës që një parti politike me background kombëtar, një parti e cila është shtet formuese, ka krijuar një platformë kundër korrupsionit, në cilën sepse dihet se korrupsioni nuk mund të luftohet në mënyrë individuale, po ai luftohet në mënyrë kolektive, respektivisht me pushtetin shtetëror. Kur kjo element është aq i rëndësishëm, të cilin është edhe një kusht për liberalizimin e vizave, një kusht për hyrjen në mekanizmat evropian dhe ndërkombëtar, atëherë Partia Demokratike e ka goditur, tham kështu, është një moment shumë i rëndësishëm, i cili duhet luftohet për shkak të hyrjes së shtetit të Kosovës në mekanizma të tjerë ndërkombëtar dhe ketë një shtet demokratik, një shtet të lirë, i cili duhet të zhvillohet pa korrupsion edhe pa nepotizëm dhe forma tjera devijante antiligjore. I nderuar, ju jeni si një profesionist akademik nga lëmi i juridikut dhe në këtë pikë është sistemi gjyqësor që në fakt konsiderohet në bazë të raporteve të progresit që është i atakuar sa i përket do të thotë rasteve
ku mund të jenë të përfshirë apo të ketë ndikim korrupsioni, dhe në këtë pikë cili është qëndrimi juaj dhe cili do të jetë kontributi juaj në një sistem më të mirë të drejtësisë në vend? Por ne këte kemi treguar përmes listës së deputetëve të Partisë Demokratike, ju e dini edhe opinioni publik se asnjë kandidat nuk ka akt akuzë apo nuk është i ndjekur në forma ndryshme penale. Dhe në këtë sistem do të punojmë edhe në sistemin e drejtësisë dhe do të shikojmë, domethënë, gjithë ata të cilët keqpërdorin detyrën zyrtare ose kanë, domethënë, premisa që ta keqpërdorin detyrën, ata nuk mund të jenë më gjyqtar apo prokuror. Kjo punë është punë e vështirë, po duhet shkohet në mënyrë graduale dhe unë besoj se sistemi i drejtësisë në Kosovë është i mirë, mund të bëhet edhe më i mirë, por që bëhet me profesionalistë dhe bëhet për njerëz të cilët kanë një vedije, edhe shoqërore, edhe vedije kombëtare, sepse pa një vedije kombëtare edhe një vedije shtetërore është vështirë të punohet në institucionet e shtetit. Kjo duhet nga dalë duhet të vijë dhe unë besoj që Kosova në të ardhmen e afërt do të jetë një shoqëri me një sistem juridik të pastër të njerëzve të vendimarrës, të njerëzve të cilët kanë një karakter të qartë dhe kanë një profesionalizëm të qartë, kështu që mendoj që kjo shkon në mënyrë graduale, është arrit deri me tash, është arrit një nivel, por niveli duhet ende të rritet dhe kjo bëhet përmes vedisimit të njerëzve dhe përmes mekanizmave të cilat shteti duhet i përdor. I nderuar, në këtë pikë, cilë të konsideroni partner të mundshëm nëse do të ketë besimin shtetar Partia Demokratike e Kosovës dhe të dalë fituese nga këto zgjedhje, në fakt konsideroni që PDK-s i nevojitet partneritet për të shtyr përpara këtë kauzë dhe kë i sheni në fakt si bashkëpunëtor të mundshëm në këtë pikë? Partia Demokratike, në bazë të konceptit tim dhe punës në terren, Partia Demokratike do të jetë një partia e parë, dhe me dalën nga Zgjedhore. Në momentin kur unë kam qenë në nënkryetari i gjykatës kushtetuese, ne kemi marrë një vendim dhe tashti dihet çdo parti politike, subjekt politik e din që partia e cila del e para apo koalicioni i cili del i para, ai pastaj ka të drejtë të formojë qeverinë. Unë jam i bindur, pasi që Partia Demokratike është një prej partive më të organizuara në Kosovë dhe momentit të ne jemi për përgatitjen e një marrëveshje, thashë më herë, marrëveshje ndërkombëtare, mendoj që Partia Demokratike me njerëz të cilët kanë qenë në luftë, kanë qenë në ndërtimin e shtetit, janë shtet formues dhe duhet të përfundojnë këtë proces, se nuk mund të përfundohet procesi me kategori të tjera të njerëzve të cilët nuk kanë marrë pjesë në ndërtimin e shtetit në mënyrë direkte. Dhe këtu duhet me pas guxim, duhet me pas aftësi edhe politike, edhe aftësi shkencore, edhe gjitha mundësi, domethënë edhe aftësi ndërkombëtare, domethënë komunikimin ndërkombëtar. Kështu që Partia Demokratike, jam i bindur, edhe shoh edhe punën në terren do të jetë partia e parë e cila do të krijojë qeverinë me partnerë të tjerë, të cilët kushtetuta e Kosovës ka krijuar një konglomerat, domethënë të krijimit të qeverisë, patjetër duhet të jenë në koalicion një ose dy parti tjera, kështu që detyrimisht i kemi edhe minoritetet serb edhe minoritetet tjera turq, bosnjak e të tjerë. Nderuar, nga përvoja juaj profesionale, e përmendë pra që pritën marrëveshje të rëndësishme për vendin dhe një farë finalizim i atij dialogu të nisur ka herë me shtetin e Serbisë, dhe në këtë pikë nga përvoja juaj profesionale, konsideroni që mund të cënohet në ndonjë rast kushtetuta e vendit, marrë parasysh që marrëveshjet do të duhej të silleshin kuvendit dhe deputetëve për votim? Kushtetuta e Kosovës u shpreh e vullnetit të popullit të Kosovës, popullit shqiptar dhe të tjerëve të cilët jetojnë këtu. Ajo mund të ndryshojë ose mund të cënohet vetëm me vullnetin e qytetarëve. Ajo mund të bëhet përmes një referendumi, të cilën kushtetuta nuk e parasheh, po jep mundësi që të bëhet një ligj për referendum, dhe unë e konsideroj që marrëveshja madhore e cila do të jetë me Serbinë duhet patjetër të kaloj përmes një referendumi gjithë popullor, se me referendum është baza themelore e vullnetit të njerëzve dhe qytetarëve që jetojnë këtu. Nuk ka mundësi asnjë individ, pa marrë parasysh funksionin që ka shtetëror, ose funksionin që ushtron, nuk ka mundësi që të bëjë ndonjë marrëveshje në dëm të Kosovës, pasi që Parlamenti i Kosovës është organ përfaqësues legjitim i cili duhet vendosur për ndonjë marrëveshje e cila ajo duhet të ratifikohet në të ardhmen në Parlamentin e Kosovës. Përndryshe,
Të gjithë autoritetet tjera të shtetit kanë drejt të bisedojnë, të japin disa nënshkrime dhe një cale, por nuk kanë drejt të marrin vendime, pasi që kushtetuta nuk lejon gjitha marrëveshjet ndërkombëtare, si nivelit më të ulët edhe më të lartë, duhet të ratifikohen detyrimisht në Parlamentin e Kosovës. Zotin Kryeziu, Kushtetuta e Kosovës nuk e parashe referendumin, por konsideroni që zgjedhjet e 6 shtetorit janë një lloj referendumi qytetar, kërshi përcaktimit të tyre politik, edhe për idenë e tyre sa i përket qoftë të zhvillimit të mëtejmë të Kosovës në shumë lëmi, po qoftë edhe të dialogut. Shikoni, në zgjedhjet i shoh një farlloj procesi pozitiv në shoqëri, me partitë të ndryshme, se jemi shtet demokratik, me mendime të ndryshme, me vizione të ndryshme, por në aspektin e përmasave, unë mendoj se është një referendum në të cilën populli duhet të vendosë dhe mendoj që do të vendosë që Partia Demokratike t'i prinë këtij procesi, pasi që e ka filluar këtë proces dhe ta përfundoj në mënyrë të duhur, domethënë procesin e Kosovës. I nderuar, u përmend edhe çështja më herët e shkëmbimit territoreve dhe e ndryshimit territorial dhe patjetër marr shkas nga përgatitja juaj profesionale, duhet të orientohemi edhe në këtë pikë, se besoj që qytetarët shpeshherë kanë qenë në këto dilema dhe nga ana, qoftë edhe nga ana juve si profesionist i kësaj lëmie, por edhe si deputet i Kuvendit të Kosovës, cili do të jetë zëri juaj dhe e konsideroni si realiste një gjë të tillë? Shiko, në momentin kur njeriu hyn në parti, atëherë është një kornizë, në cilën është një platformë, është një program, edhe duhet të i përshtatet programit dhe duhet të veprojnë bazë programit dhe liderit politik të partisë. Unë do të vendosi me siguri me shumicën e deputetëve që kanë me vendosë për fatin e Kosovës. I nderuar, të rikthehemi çështjes gjyqësorit, flasim nga ky aspekt që ju e njihni mjaft mirë, ku konsideroni që duhet intervenuar ose duhet një intervenim urgjent drejt përmirësimit të situatës së sektorit të drejtësisë në vend? Kemi një proces në sistemin e drejtësisë. Procesi i parë ka qenë me njerëz, se njerëz janë ata të cilët krijojnë, domethënë premisa pozitive dhe kanë afinitete për me zhvilluar një institucion caktuar. I kemi njerëz me moshë, të cilët kanë qenë më të vjetër me të mësuar ose të edukuar me një sistem të kaluar. I kemi ata të moshës së mesme dhe të rinjët. Unë kam shpresë se me ardhen e gjyqtarëve, prokurorëve të ri, unë kam shpresë se sistemi i drejtësisë do të funksionon në mënyrë demokratike që funksionon edhe në shtetet e Evropës. Po kjo don pak kohë derisa këta të ri, kjo plejade të rive të vinë, domethënë në institucione, në gjykata edhe në prokurori të Kosovës dhe mendoj se me ardhen e tyre atëherë mund të vijë deri te kualiteti, cilësia e veprimeve në gjykat, cilësia e vendimeve në gjykat dhe guximi, sepse në gjyqtar përveç që duhet ketë njohuri profesionale, e duhet ketë edhe guxim për vendimarrje. I nderuar, e kemi parë që kreu i subjektit tuaj politik, Kadri është shprehur disa herë që nuk do të refuzonte edhe procesin e vetingut dhe në këtë pikë sa konsideroni që kjo do të ishte e nevojshme për t'i dhënë edhe një spastrim dorë të fundit sistemit gjyqësor? Unë pajtohem plotësisht me këtë mendim dhe me këtë opcion për shkak se vetingu ka ndodhur gjithë përreth shteteve përreth, si në Shqipëri, Maqedoni, në Serbi e kështu me radhë, duhet të ndodhet të ne, është një proces i dobishëm për shoqëri, ata të cilët janë gjyqtarë dhe prokurorë, kuptimin e plot fjalës, me një guxim, me profesionalizëm, të pakorruptuar, ata duhet të vazhdojnë, ata të cilët kanë shkel ligjin ose kanë bën devijime të ligjit, ata duhet të largohen dhe të mirën me detyra tjera. Dhe kjo do të ndihmonte mbase në mënyrë konkrete edhe pikën më të rëndësishme të programit tuaj që thirret në luftimin e korrupsionit. Po, luftimi i korrupsionit. Korrupsioni është një dukëri negative në gjithë shoqërinë. Përgjithësi edhe në gjitha shtetet ka elemente se korrupsionin kupton kur autoritetet zyrtare shkelin ligjin. Kështu që po korrupsioni kryesisht është pak më i zhvilluar të quaj kështu në shtetet e Ballkanit, në Evropën juglindore, kur edhe ne përfshijmë sepse korrupsion ka në shtetet tjera, në Serbi, edhe në Shqipëri, edhe në Greqi, edhe në gjitha shtetet tjera, por kjo është një fenomen të cilën vetëm me një vedi të lartë kombëtare dhe shoqërore mund të eliminohet. Dhe unë mendoj se kjo i bën shumë mirë shtetit, i bën mirë shoqërisë, sepse mund të zhvillohet shoqëria
dhe interesat publike pastaj mund të shtrihen më shumë se sa, domethënë, në një shoqëri e cila është e korruptuar. Nuk mund të hyrë me mekanizmat evropian absolutisht pa eliminuar korrupsionin. Është një dukuri, një fenomen negativ, e cila një farë mund ta quajë dhe kancer për shoqërinë, por kjo bëhet me një pushtet legjitim, bëhet me një pushtet, me një vizion të qartë, me një platformë. Dhe për këtë arsye, Partia Demokratike është njëra prej partive e cila këtë fenomen e ka futur në vizionin e saj, se është një prej elementeve tepër të dëmshme për integruar në mekanizmat evropian. Dhe në këtë pikë nderuar, Partia Demokratike e Kosovës synon se ka edhe mbështetjen e aleatit më të madh të Kosovës, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pa çka edhe së fundmi prezantoi një mysafir që ishte ish bashkëpunëtor i afërt i presidentit aktual Donald Trump, dhe në këtë pikë sa mendoni që është edhe presioni ndërkombëtar dhe në farë mënyre fokusi ndërkombëtarëve që institucionet e ardhshme të Kosovës të jenë të fokusuar në këtë pikë? Me Shtetet e Bashkuara të Amerikës ne kemi marrëdhënie shumë të mira para luftës, gjatë luftës edhe pas luftës. Në gjitha proceset ata kanë qenë kyç, janë kryesor, edhe prapë janë kryesor, sepse e ta konsiderojnë se na kanë ndihmuar ta sjellim lirinë dhe demokracinë. Është shtet i cili e do lirinë dhe atë liri nuk e do vetëm për veti, por e do edhe për popujt tjerë. Në momentet caktuar, domethënë ata kanë vepruar në mënyrë ushtarake që ne të lirohem prej një diktatori si ka qenë Miloševići. Unë kam qenë disa herë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe jam mysafir në deri të Teksasit, por mendoj se pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund të ngritim proceset, nuk mund të shkojmë përpara, pasi që Serbia edhe Rusia janë dy shtete, mos t'i quaj kështu, domethënë armiqësore, por janë dy shtete kundërshtar të proceseve të cilat duhet të ndodhen në Kosovë. Fatmirësisht është se Shtetet e Bashkuara të Amerikës na përkrahin në mënyrë permanente, e përkrahin popullin e Kosovës dhe e përkrahin njerëz, qytetarët ose njerëz të cilët vinë në pushtet. Për shkak se përmes pushtetit mund të arrijmë disa objektiva, e njëra prej tyre është që Kosova të jetë një shtet stabil, me demokraci të konsolidume, të jetë një shtet integruar në Evropë dhe të jetë një shtet aleat i përhershëm i Shtetit të Bashkuara të Amerikës. Ardha e këshilltarit Trump në Kosovë dhe bashkangjitja e tij Partisë Demokratike ka një sinjal shumë pozitiv që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e përkrahin Partinë Demokratike dhe e përkrahin liderin e saj Kadri për t'i çuar problemet përpara, proceset përpara dhe për t'i përfunduar proceset e lodhshme që janë për Kosovën, depresive që janë për Kosovën dhe për t'i dërguar ato procese, t'i përfundoj ato procese ashtu si duhet, duke mos e anashkaluar vullnetin e popullit të Kosovës. Nderuar, dhe në këtë rast keni oponentët politik që në fakt nuk i besojnë kësaj kauze të Partisë Demokratike dhe cila është përgjigjja për ta? Kjo është, unë e konsideroj, është debati është demokraci, ose demokracia është debat. Nëse mendojmë njëjtë gjithë, atëherë s'mendon kërkush. Nëse ka mendime të kundëra, shoqëria shkon përpara. Unë e konsideroj ato mendime që janë të mira për shëndetin e demokracisë në Kosovë dhe nuk i marr rrezik në atë kuptimin e saj, por i marr si mendime të kundëra të cilat i dërgojnë proceset përpara. Një shtet i cili nuk ka oponent, nuk ka mendime të kundra, nuk mund të shkon të para, atë përpara kanë qenë, domethënë, shtetet komuniste, se nuk kanë lejuar që të mendohen ndryshe. Kjo kolerit i subjekteve politike na jep të mendojmë që Kosova është një shtet demokratik, jep hapësirë njerëzve të cilët mendojnë ndryshe, por shumica duhet me vendosë, se demokracia thotë këtë. Zonë Kryeziu, ju faleminderit shumë që ndatë gjithë këtë opinion tuaj për ne dhe për shikuesit sa i përket edhe orientimit tuaj nëse do të merrni besimin qytetar për të bërë pjesë e legislaturës së ardhshme të Kuvendit të Kosovës. Faleminderit nga ju. Atëherë i rikthehemi informacioneve nga fushata zgjedhore dhe tani do të ndjekim një deklaratë kandidatit të vetëvendosjes për kryeministër Albin Kurti, i cili sot ka qëndruar në komunën e Kamenicës. Mungesa e ilaçeve esenciale dhe mungesa e kujdesit të duhur shëndetësor bëjnë që qytetarët të vdesin nëpër spitale edhe me sëmundje të shërueshme.
Kjo i prek të gjithë e më së shumti ata që janë më të varfër dhe pensionistët tonë që këta mujsharët i kanë bërë të varfër. Kur je i varfër, edhe së murësh më shpesh, sepse ushqehesh më dobët e jeton më keq. Kjo nuk është e drejtë. Kjo padrejtësi nuk do të durohet e tolerohet prej nesh. Shteti është i të gjithëve dhe duhet të punojë për të gjithë. Por erdhi dita që me vetëvendosjen në qeveri të sjellim shtetin solidar e të mirëqenjes. Erdhi dita që të rrisim investimet në shëndetësi për 120 milion euro e të rregullojmë sistemin shëndetësor qysh në mandatin e parë 4 vjeçar të qeverisë sonë. Gjashtë mijë student do të ndjekin vitin e ri akademik në Universitetin e Prishtinës, obori të cilës në fakt sot mbush me plot student. Kjo ngjarje u organizua për të uruar mirëseardhje studentëve të ri. Detajet në sjell kronika në vijim. Obori kampusit të Universitetit të Prishtinës u mbush plot me studentë të martën. Kjo ngjarje u organizua për të uruar mirëseardhje studentëve të rinj të gjeneratës 2019-2020 e po ashtu që këta të informuan nga afër lidhur me studimet e nivelit të lartë. Me këtë rast, rektori Marian Demaj tha se një tetori ka një peshë të madhe për UP-n, duke rikujtuar vitin 1997. Sot janë për 22 vite që nga dita kur studentët të përgrahur nga të gjithë ne profesorët e të prirë nga rektori historik i Ipsatovci, marrën mbi supe përgjegjësinë e organizimit të ndryshimit pozitiv në Kosovë. Ndërsa, për ta kujtuar këtë ngjarje, organizatat studentore Orka së bashku me Admorev marshuan njëjtë sikur ishte marshuar 22 vjet më parë. Edhe pse munguan organizatorët e atëhershëm, pjesëmarrësi Dem Fetahi tregoi se si arritën të shpëtojnë. Banorët kanë qenë shumë, si thush, zemërhap, ti kanë hap dyrt dhe se cila shtëpi në këtë lagje ka pas nga një thes me qep të qeruara. Këto kanë qenë shpëtimi i të gjithë njerëzve. Kurse ai që kishte lëshuar shtëpinë e tij për rektorat tha se protesta ishte organizuar si duhet. Te historia dhe asaj kohe kanë qenë emocione kombëtare për moshën si e ko mund t'i quaj protestat a demonstratat ma të organizume do njëherë që ka mujtë me borinia. Rongjinovci nga Orka kritikoi organizatorët e kësaj proteste për të cilët tha se kanë qenë të ftuar në këtë marsh, por që pa arsye kanë injoruar. Këtu e përfundojmë edhe magazinën zgjedhore për ditën e sotme, për të ritakuar sërish nesër. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.